Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, ju ftojmë këto momente të lusim së bashku mbrëmësoren e parë të së dielës, ku edhe kremtojmë festën e Krishtit Mbret. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. O Krisht, Zotërues hyjnor i të gjitha sendeve, për ty jehojnë ndër treme turma lutësish në kohë vjetore kur prapë kthehen festat për t'i kremtuar. Vërtet ky vend ushton nga zërat në tremet e Mbretit të Madh, e porta e qiellit të ndritshëm që i pret të gjithë që sulen për t'u futur në atdheun e jetës. Kjo banesë shenjte mbështjell turmën tënde që e përshpirtshme është plot me sakramente, për gjellë qiellore ushqen me dhurata t'jetës s'amshueshme. Lutemi pra, Zot, me fytyrë të qetë, të bësh një shenjë duke drejtuar shërbëtorët, që me dashuri të lartë kremtojnë gëzimet e tempullit tënd. Lavdi i njëllojtë madhëroftë Prindin e epërm, dhe ty shëlbues Mbret i drejtë ndër shekuj, le të jehojë lavdia e Shpirtit Shenjt nëpër mbarë botën. Amen. Antifona e parë. Mbret i paqes është emri i tij, mbretëria e tij do të qëndrojë përgjithmonë. Psalmi 113. Lavdërojeni shërbëtorët e Zotit, lavdërojeni emrin e Zotit. Qoftë bekuar emri i Zotit qysh tash e deri në amshim. Që kur lind dielli e deri sa perëndon, qoftë bekuar emri i Zotit. I madhërueshëm është Zoti mbi të gjithë popujt, lavdia e tij i tejkalon qiejt. Kush është si Zoti Hyji ynë që fronin e ka në lartësi e nga lart vrojton qiellin e tokën? Nga pluhuri e ngre skamnorin, nga llomi e lartëson të vobektin, për ta vënë të rrijë me princa, me princat e popullit të vet. Ai bën të banojë beronja në shtëpi të vet, nënë fëmijësh të gëzueshme. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Mbret i paqes është emri i tij, mbretëria e tij do të qëndrojë përgjithmonë. Antifona e dytë. E amshuar është mbretëria e tij. Mbretërit dhe të mëdhenjtë e tokës do t'i nënshtrohen. Psalmi 117. Lavdërojeni Zotin o kombe të gjitha, madhërojeni së bashku o popuj të gjithë. Sepse e madhe është dashuria e tij ndaj nesh, besnikëria e Zotit qëndron për amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. E amshuar është mbretëria e tij, mbretërit dhe të mëdhenjtë e tokës do t'i nënshtrohen. Antifona e tretë. Krishtit iu dha çdo pushtet në qiell dhe mbi tokë, popujt dhe kombet të gjitha do ta adhurojnë në amshim. Kënga krahason me Librin e Zbulesës kapitulli 4. I denjë je o Zot Hyji ynë. Të marrësh lavdinë, nderin dhe pushtetin. Sepse ti krijove gjithçka dhe me vullnetin tënd. Gjithçka u bë dhe u krijua. Ti je i denjë o Zot të marrësh librin. Dhe t'ia zgjidhësh vulat. Sepse qe prerë dhe me gjakun tënd i shpërbleve për Hyjin. Njerëzit e çdo fisi, gjuhe, populli dhe kombësie. Dhe i bëre për Hyjin tonë mbretëri dhe priftërinj. Dhe ata do të mbretërojnë përmbi tokë. I denjë është qengji i prerë, të marrë pushtetin, pasurinë, dijen. Fuqinë, nderin, lumturinë dhe lavdinë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Krishtit iu dha çdo pushtet në qiell dhe mbi tokë, popujt dhe kombet të gjitha do ta adhurojnë në amshim. Leximi i shkurtër krahaso letrën drejtuar Efesianëve kapitulli i parë rreshtat 20 deri 23. Hyji e ngjalli Krishtin nga të vdekurit dhe e vendosi në të djathtën e vet në qiell mbi çdo principatë, pushtet, fuqi, zotërim dhe mbi çdo emër që mund të përmendet jo vetëm në këtë, por edhe në botën e ardhshme. Dhe çdo gjë vuri nën këmbët e tija, e atë e vendosi mbi çdo gjë për krye të kishës, e cila është trupi i tij, plotësimi i atij që plotëson gjithçka në të gjithë. Përgjigja e shkurtër. Ty të qoftë lavdia dhe pushteti, ty të qoftë mbretëria o Zot. Ty të qoftë lavdia dhe pushteti, ty të qoftë mbretëria o Zot. Ty të qoftë sundimi mbi mbarë gjithësinë. Ty të qoftë mbretëria o Zot. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Ty të qoftë lavdia dhe pushteti, ty të qoftë mbretëria o Zot. Kënga ungjillore Magnificat, Antifona, Hyji i dha Krishtit fronin e Davidit, ai do të mbretërojë përgjithmonë mbi popullin e tij. Kënga e Virgjërës së Lume sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë, Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me hare i brohorit Hyjit shëlbuesit tim. Sepse shikoi me pëlqim mbi shërbëtoren e vet të përvuajt. Që se që tani të gjitha breznitë do të më quajnë të lumtur. Sepse punë të mëdha bëri për mua Hyji i gjithëpushtetshëm. I shenjtë është emri i tij. Mëshira e tij brezni më brezni. Për ata që e druajnë. E tregoi fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarëve. I rrëzoi princat prej froneve të tyre. E i lartësoi të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. E të pasurit i nisi duarthatë. I ndihmoi Izraelit shërbëtorit të vet. Duke e sjellë në mend mëshirën. Si ua pati premtuar etërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Hyji i dha Krishtit fronin e Davidit, ai do të mbretërojë përgjithmonë mbi popullin e tij. Lutjet e besimtarëve. T'i brohorasim Krishtit, Mbretit të gjithësisë, i cili është para të gjitha gjërave dhe çdo gjë qëndron në të. Plot me fe t'ia drejtojmë lutjen tonë. Ardhtë mbretëria jote, o Zot! O Krisht, Mbret dhe Bari yni, mblidhe grigjën tënde nga të katër anët e botës, udhëhiqe në kullotat e së vërtetës dhe të jetës. Ardhtë mbretëria jote, o Zot! O Krisht, udhëheqës dhe shëlbues yni, përtërije dhe shenjtëroje popullin tënd, forcoji të dobëtit, mblidhi ata që janë shpërndarë, thirri në njësinë e fesë ata të cilëve u mungon besimi. Ardhtë mbretëria jote, o Zot! O Krisht, gjyqtari i botës, na merr afër vetes në lavdi, kur ta dorëzosh mbretërinë tënde në duart e Atit, Na jep trashëgiminë e amshuar të përgatitur për ne që prej fillimit të botës. Ardhtë mbretëria jote, o Zot! Mbret i paqes, shkatërroji mekanizmat dhe intrigat e luftës, bëj që të gjithë njerëzit ta njohin një periudhë të re drejtësie dhe paqeje. Ardhtë mbretëria jote, o Zot! O Krisht, trashëgimtar i të gjithë njerëzve, Bëj që njerëzimi i shtyrë prej Shpirtit Shenjt të bashkohet në Kishën tënde dhe mbarë bota le të të pranojë ty si udhëheqës dhe zotëri. Ardhtë mbretëria jote, o Zot! O Krisht, i paralinduri i atyre që zgjohen nga gjumi i vdekjes, pranoji vëllezërit tanë të vdekur në lavdinë e mbretërisë sate. Ardhtë mbretëria jote, o Zot! Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Hyj i gjithëpushtetshëm dhe i amshuar, Ti deshe të ripërtërish gjithçka nëpër Krishtin Birin tënd, Mbretin e gjithësisë. Bëj që mbarë krijesat të liruara nga robëria e mëkatit, t'i shërbejnë madhërisë sate e të lëvdojnë pa pushim, nëpër Zotin tonë Jezu Krishtin Birin tënd, që me ty jeton e mbretëron në bashkim me Shpirtin Shenjt Hyj, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falënderojmë Hyjin.